Çam qite me mirë ti më? E dysh. Dysh? Dysh e ki. Dysh e kam. Gje. Gjë kërë më qite, ha? Po. Po e kryva lujën në bje. Po. Që? Që tu? Që që tu poshtë? Që? E mshila. Në mshile krejtë? Pa. A një qes me kalzën? Ku u knaqëm, ha? E. Qysh për më do këtë birë vetja si me shku në detin, a i kën? Ku, ku? Me që na nis pak heret be bje. Jo takimin 12 e kam bje. Jo, be, jo, jo, ta ban birë për 4 orë në Dragodan në mrina shtesh. Vetë sabër pak. Ka dal dale shtët. Edhe ecë. Oh, ku, ku kështu e rruka. Po hec, hec, oj një! E. Birë, qëre që aty i ki atë bocën e plinit për kafe, e ty i ki dhe të votë zime, edhe qipsa mora dhe në rrugës tash. Hojna nëjse, ama një beqë si me kryp. E që bi e kam. Qëre, Ne. e ki dhe qebën, birë që të me flet, Po, po. edhe që aty e ki përfuni e, slbifin. Po, okej, okej. E shumë, o knoqa, o bje, krejt o knoqa, e din, që kjo është jeta që kom qef une, a din, si, si, o knoqa! Oh, E, Birë, një me, pse po shkon në ambasadë Francës? e kom më taku me grun e ambasadorit, bje. E, a pe din ambasadore që jetu ja vokë grujen? Jo, bje, jo, bje, nuk për ja voki grun e ambasadorit, a din, nëse ajo ka nevojë, a din, për ledhatime, ose ndihet kështu e mërzitshëm, unë e muj m'ja kallzu i bretin, i French i bretin. Mos më bëj gjeste bise me volan jo, mos kërqet, a je lop. Po një herë tut na bëj gjeste të nej. E për shkëzita unë e birë, pasha shpirtin tem jo. Ku, ku? Pas ta marrë klientat me veti. E, që që tash për një orë mrina te shpia, mos u mërzitni, vetë sabër edhe pak. Luni naj sen, luni naj Gjoker, jep, jep, mja jep letrat me. Gjeja na kundin e ballabonit. O nale be, nale se kemi nevojë për arë. Ej, nale se ankë thë mrena. Oj, mos ma gjikav bre shumë, mos më bë nervoz. Që një orë gratis jepi, mos më bë zila. Njëra, ti njëra i kinë, se them, se thu ti, veç ata kanë nevojë për ajër, a them. E mshele gojën! E mshele! Fëmijët lazrum! E be mirë, jo, jo, i njëroj mirë, mos bë gjeste. E, një si tash unë i ratoj këta. Qa për të me bu bje? Po du mja u qitë timit, edhe veç kur t'i sheh këta, flaj si kinja. Mi bë kjepës mirë. Edhe një, ha? Lima t'ja u kënoj një kungë birë. Hajde. Ti je vetëm një iluzion, atë që me shumë. Ti je një ende që e di e ndroj, se ti dua shumë. Ti je një... Flejtë në birë, për më duket flejtë. E? Pa. E, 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 psh, psh, psh. E bide? Hola Barachos. Përshëndetje popull sabërli. Sot du me nis me një thonje famozë të danit tonë. Centin s'ta kom. Për shembull. Mirë. A e pina ka një Golden Eagle? E pina birë. Shka blena që atje? Shka blena ka dy copa birë se që ashtu e ka ma në Golden Eagle. Po lojnë birë centin s'ta kam. Që? E me shëni? Kjo fjallë të populli jonë, populli sabërli, do më është ka përhapët me të madhe. Është ka përhapët si ky virusi, Nexus virus, Lexus virus, si një farë virusi që është që tu qarkullu. Po mirë që keni mi po në vazhdim, nuk ka plaçkë, është demokraci. Jo këtë s'kena, a bir, jo. Ato tjera që gjiru ma herët. Pasha bir, kur pe shoh çmimet, po më duket vetja se në Monako. E, se kur kesh në Monako, nëse, nuk kesh nuk konë shëkjem, ma bone tha biro, a shkojmë ta instalojmë, tha, atje, tha se çmimet lirë, tha si në Kosovë. Njëjtë bir edhe mu ken do dosta jashtë, po u kthyn me nere bir, se veç me mision janë kon. Ku bone me bir të dosta? Pe që s'po rri me ty bir. Bilon edhe femër kom bo bir, veç më ka met me vet, a më don edhe ajo mu. Është i shkon mirë me vetë biro se kur nuk i dihet. Atë se veç mund e sheh me naj loqë për dorë atë të tes në për qytet. Nashta bir, nashta mirë e ki bir, se po sharap të edhe shpenzime bir me femër shumë. Di qysh vllo kap investon n'shpi ma mirë. Shkon i merr do pllokat e tema qeramika bir edhe he gole për të jetën Allah. She. Po sharapt. Ai pe bir çmimin e mishit, ama pe përshutën të mushty me kill dukatit, a kryt e nisi me më dhimt. Dhe mu bir po më dhem kryq të te pemt e perimët bir, shumë shtrajt sendet. Shtrajt. Ama ti nuk e bon një farë tradhtari bir. Pse? Qysh pse bir, një herë kisha po dobësona, tash e keni kisha ardhën po healthy, e patligjone, e speca, e kastravece, e lakën. Ec, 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 sul shulen, ec, ec, hin. E ki vrejt bir një sen Ka gufu Prishtina e E në qysh karë si brumi Ka dal dale. A bezem bir një dit Midis Prishtine Hupa, s'disha ku jep. Ti hupa. Po, nashta puna e rabit rëna, din? Pak gitë së bona, po të na u kthilla, din? E gjitha vetën që ne i ka gërmia. Lisa. Ua. Ue, Upa. ulu, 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 bir, ulu. Ku, ku, janë gjeri altin lupa. Ue, jo! Je shkun. Ha? Shkun. Kënë tu i gjutë. Ku, Sa jeta. Më duhet, më duhet me dalë, bir. Interesant që këtë po birë. A dhe veç me më nal edhe me i prit e me i këqyr njerëzit të shku në për puna. Qëre qaj, si, si mi pas hup 20 cent. Qëre, qëre ajo, qëre ajo këti atje. Kredia një sulli karo, qëre. Që gjitha fëmi bir para neve I ka ra shkolla esur në luks. Me shkoj në shkollë. Shoj, shoj, që ti nguci. A? Ju ka ra s'ke pa shkupit, a? A tash dejsa të plokni qantat në shpinë. Ue. E be, në qiti gishti. Po, mirë. Po ti veç edukatën e familjes tonë e kalzën. Majmun! Ec bir, ec bir. Rujo, veç, veç 2 cm, nële, nële. Ue. S'po je të bje. Ku, ku. Një teren i keq, me, me gropa e me do gur, të na thirret parking. E ta fut 2 euro orën. Po s'me konë Monaco. Jënë ka i rritin çmimet o aver pa dhimt. I kanë rritë mi kanë bo ne ne. Qëre për që rritën çmimet është normale. A mo dyqysh rrogat më vllo po jesin të vogla që kjo nuk është normale. 250 euro dikush t'i zhduk me një unë. Mos të flas tani për rrymë. Se këta të VV-s, do me thonë, një farë vakte, shkëshin, mi bllokishin zyret e atyne, e jau qëqën do, do, do qymyr, do lëz, do ase. E tash, tash karma. Karma ti por favore, no te pierdas mañana Esmeralda, karma. Karma, karma si loqka vëllai, mboll e mirë është, e lezetshme. Shmet puna e gigjës. Të parë më do birë këtë diçka tjetër kem të folë, qa parë më? Po veç veta bre. Jo, ha mot, ha, ha se ta stabilizon metabolizmin. Nale, nale, nale se ta therë kam mirë, nale, nale. Mirë lem të flas i parë, se ti gjithë dhinë. Birë nuk më hek kilo, nuk më hek tru. Gjithë jem konë më i meqëm se ti, kështu që lem mu. Në në rëndë se të birë. Ti me konë më meqëm se nuk rënë me mu. A pëtën je ka bjenë do kërdim me fjallë tua. Bukrash, a ko mundësi një mirë dita dhe një bëzkeshje? A ki mundësi bile buzëqeshjen, a vëlla çka? Kesa, po dhe ne. Jo, se i kena marrë të pemë, se jam pa pare. Shumë fytyrë e njëfshme për më duket. 4 60 i kemi. Kthe ma kusurin që shdohet. Kthe ma kusurin që shdohet. Se me centa bo pa e mblen betë të rruët. Tekstin i kongë, nuk e kapte. Ngë, unë jam Lirdon Latifi. LL. Që që të marrë që një 10 vjetë blej. Edhe jo çdo ditë mi keni nalë ka një cent, ka 2 centa, më kupton. Edhe që ky Lirdon Latifi, LL, ja ka shti lapsin. Do me thonë, nëse për 10 vjetë, çdo ditë ju mi nalë një mu ka një cent, i bjen 36 euro gjysë. Do me thonë, këtë rast mi bjen që na jena në deficit. Në suficit të i lopë. Kështu që, kthe ma kusurin që shdohet ose e birë shkëmere dhe si lonë gjithë naturalit mushe. Kupe? Jo, atë shoke po luni me mua? Psa atë shoke po dogna në dy e vara? Apo dilni jashtë, lëni sa në dilni jashtë. Jo, veç Prishtina se në kese, po dolëm. Sa është thirrë sigurimit. Edhe unë ta thirri nanën, edhe i kallëzoj që ti je në depresion, edhe blin drogje të hëne, plus i ki hemorroidet. Super, a? Mirë ka ecë sot. Veç dolëm pak mu qpi. S'di o vlla pse e bujnë të madhe njerëzia kështu punën e kolonave. A e me thonë që je të shku në punë? Jo, se shumica e popullsisë pa punë. Ku po kutësh, ku po shkon? E di ti ty aty, aty me bujt gjeste. A që për shembull unë e pi kolona kisha nxjerr shumë sene të mira. A din, e kisha kap naj pamje me dron, a din naj farë kështu si sken të filmave, a din pi largët naj kuadër, naj pamje këtë kësi, a din me, me, me ta kall, fort. Pa, a din veç pak mu bo gips, të naj ecin senet ma mirë. Ta më dikush me drita, tak, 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 qërën, oh, ma, mos më qeshte. E si sene, ka vedin qysh. Çdo e keqe e ka një të mirë, a din? Edhe e mira e kolonës është që ta forcon sabrin. Po, të naj sabrit qënë direkt e selameti. Po, edhe në Amerikë ka kolonë. Gjithku, çdo vend civilizum ka kolonë. E, ku ka llugë, ka përparim. Po, veç të na është stagnim Rama. Ku, ku? E që shmet puna në Lirdonin gitë. A bash pa të nevoj me më veç tash, a? Po lebe më si e fillit, vlla të kam. Le e miro me naj punë tjetër o burr. Që? Hotelin, ku e keni hotelin? Po që e lam kolon? Pas ka jetë. Pas ka jetë kolona. Hajde, Ku se pas- erdhi dhe treni. Ecëm. I tash ne e kem të shku e të ardhë. Të u këthi. Po ti. E ku kem? Në pick-up. Po, pick-up jena ne. Në mbesuat. Kem në mbesuat. Folëm për sekrete. Për luftën e tretë botërore. E qysh elita ndërkombëtare atin po don me marrë në kontroll këtë ekonominë e shteteve edhe burimin natyrore. Gjermania për tërhek dukatin për Amerikës. I thasha se i qim të nunës, po dojnë me na shti fitilin. Pa na kallxu? Du të me na kallxu? Du të me ditë une? Du të me ditë? Para se me bo diçka, atë mu përgatit. E që të? I tha, le, le tomates sont plissées, euh, chez moi qui c'est vous. I tha se j'ai dit, non, non, pas du tout. Et elle m'a dit, si, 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 bien sûr. Non, non, pas du tout. Si, si, bien sûr. Ah, si, ah, fils de pute. Po, a. Po, nuk ka faj diqysh bal edin me menu ta shkurt e shqip. Për shembull, Kosova, Kosova është kështu si shtet shumë i fort. E din, kërkush nuk guxon me, me çu plon. Yani i vogël i vogël që zënë për shirin e madh. Shirin e madh. Din se për shembull, pse mu tutna? Na e kena e, Albin Kurtin, e kena Albin Kurtin, e kena e, Tejstun, e kena Dejonën, Albinin. Po, po dhe që ta i kena na? Po, helë, pse që apë do me shua? Po dhe që, që atë mu bo veç kallabllak. Ej. Ua, pas bre mua! Më zëm bëzjese! A ma vi tirati? E bjallë qanë në timin e? E bjallë shë. Tash. E? Që tash këta flejnë si kingja. I kena bo si përshutë të Mirë. A pihina Një kashës qikneja din? Për bol tjeve, Po di? a pihina, Po po thëm. hajte hini mirë. Hina. Hini të shohim. Hajde. Ama dore. Mirë, moj. Fik se fik bile me muzik. Oh. Opa, nuk e vjen. Oh, pa, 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 pa. Eu. Çfarë kamera bjerë? Qysh po shihet çmimi i specave? Hajdar, hajdar. Mos. E vlla shko qëta nuk jena na. Amo e di kush janë. Që ky me të bardhë që po duket që që ky nuk është i bardhë, është i gjelbërt. Që ky është Gigja, nëse këtu po duket ma, ma trash se ma i hollë është. Se i pas një kamerat HD, HD, typin e kena ditë. Nëse, e ky i ziu, ky o Donjeti. Jo, gabim se i ke përzibe se ky i ziu e Gigja, ky me të gjelbërt o Donjeti. Ja, bire, ti më kallzo mu kush o Gigja, ti Po be bjerë se Gigja ka ndryshu be se në kom nejt me të. Ky O birën kom nejt me të sa ke rrejti që Ky është Balmo, a pe pranoni, a pe o thirri policin? Jo, valla, që këtë s'ki nevojë me thirrë kërkan eq, se unë të kallzoj vetë. Që ky i bardhë që po duket të bardhë, po është e ka të gjelbërt atë duksin, është atleti. Ven Hare ka emrin. E këtë kitë ziun ta s'pe një kurse kom po njetë. A s'pe një këtë ziun, a? Jo që unë e një vlla që këtë ziun, njeri ma të poshtër nuk ka. Do me thonë është njeri vetëm që e ka bengën që të, që si këpurth e ka. Qëre edhe aty në video dhe këtu live të shihet e ka që të bengën. A në nxirri çipsa që i ke vjellë. Nxirri Golden Eagle që i ke Po vjellë. që. Që t'jo dhe dy Golden Eagle, se katër janë konë. Ato i kena pi. Pasha rëp, nuk ta qetë më në mu konë djali i mirë e i sjellshëm, se të shkel kapitalizmin fyt o vllaqko. Loje flesh luhet. E ti dosh mu shty me bryla për me mbjetu in this shitting world. Inflacion po thojnë. Amo unë e kom një teori pak ma të thellë. Këta e dinë që na nuk kem këtë qim nonën me 300 euro. Që ta t'i rritin çmimet, me ble ma pak, me hongër ma pak, me dhi ma pak, edhe me mush kanalizimet ma pak. Shumë është e vërtet. Do me thonë, një reshje e vogël shiu edhe të shëtit shurra në përsheher. Gi, që po me që ata klienta që i pote? Cil klienta se kam shumë tash une. Shta në pick-up që i ki, hotelit. Me ku kuj pas në haru. Je këtë të si. Nejse. Ku kujra stërvin për veka. Va, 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 va. A janë mirë, Gigj? Po, po, mirë janë. O Gigj, Eh. o po më ndihmon pak. Me të nimu? Po, të nimoj mëre për... Hajte, shimi ma vonë se po më thiri mi nimu pak. Hajde, hajde. Po, po s'bon bre djem se s... Hajde, s'po di qa me thunë. Hello! But!